Ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, gjumi është vëllau apo motra e vdekjes. Dhe njeriu në gjendjen e gjumit është totalisht në gaflet, në pakujdesi. Dhe Islami ka ardhur që të na mëson që edhe në këtë gjendje të jemi të fortifikuar në veçanti nga shejtani i mallkuar. Dhe treguam se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nuk e ka pëlqej gjumin që të bëhet para jacis, po gjithashtu dhe nejen pas jacis. Dhe treguam se në raste specifike të veçanta kur lejohet neja pas jacis. Gjithashtu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na ka preferu që njeriu para se të bjen me fjet, të bjen me abdes. A i cili bjen me flet me abdes. Dhe si që ka anë me një transmitim, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, nëse vdes në atë gjendje, vdes në natyrshmërinë e besimit të tij. Me një transmitim, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ai i cili bjen të fleje me abdes mes pijamave të tij dhe lëkurës së tij, pushon një melek që kujdeset për ta. Dhe nuk zgjohet gjatë natës e përkujton Allahun dhe lutet, vetëm Allahu Azza wa Jall duan dhe lutjen e tij e pranon. Gjithashtu na i pëlqeju pejgamberi Allahut që para se të bim të pastrohet shtrati dhe treguam arsyet. Po ashtu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka pëlqej që ne të flem në krahun e gjathtë. Dhe treguam se në krahun e gjathtë preferohet që njeriu të flen nga se zemra anë anën e majt. Dhe zemra nëse varët pra ashtë nanën e majt dhe bëhet gjumi nanën e gjathë, lehtësohet zgjurja gjatë natës e në veçanti në mëngjes. Dhe zemra pushon kur organet qera nuk e përthurin apo bin bita. Për këtë arsye pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka preferu që zemra të pushon gjatë gjumit. Mënyra e pushimit të zemrës a që mos të ngarkohet. E ngarkohet zemra me organe qera nëse flem në krahun e majt. Gjithashtu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur binte të fleje, e mirë të shuplakën e dorës e gjathë dhe vinë të nën faqen e anës e gjathë. Dhe kjo ka mirësi që i cekëm ne në dersin e kaluar. Pejgamberi Allahut nuk e ka pëlqej që njeriu të flenë barkas. Dhe ka thonë pejgamberi Allahut, këtë formë të shtrirjes nuk e pëlqejnë Allahut. Me një transmitim se banorët të gjenemit ndëshkohen në zjanë të gjenemit në këtë formë. Dhe pejgamberi Allahut e pëlqente që njeriu kur të bën të fleje që të pendohet nga gjithë gjunat, mëkatet që i ka bën. Për shkak se nëse vdes në këtë gjendje, del para Allahut Azza wa Jall i pastër.